Me sa duket përsëri kemi një problem në Skype, po jemi duke folur me avokatin Idahet Beqiri, ku po diskutojmë fakt mbi zhvillimin dhe ngjarjet më të fundit, ngjarje të cilat lidhen drejt për drejt me situatën e tensionuar, dashur miq, për plasjet e vazhdueshme të Ilir Metës me kreun e SPAK Altin Dumanin. Akuzat e rënda të Ilir Metës ndaj Altin Dumanit për gënjeshtrimet që mpas ka pasur Altin Dumani, dashur miq, ndaj Ilir Metës, por duket një situatë e tensionuar, një situatë e cila sa vjen dhe po prodhon konflikt politik, por jo vetëm politik. Duhet që Partia e Liris mbi të gjitha është në fokusin e SPAK, gjithashtu ka çështje që janë me drejt për drejt për Monika Kryemadhin, po avokat? Nuk e di, ishe interpretë këtë radhë nga ana juaj, jo nga ana ime. S'ka problem, avokat, ndodhin kur janë çështje live, nuk ka si problem. Është vërtet, është vërtet. Pra, në një situatë të tillë, thash, ai, domethënë, nuk le akuzë pa bërë kundër ti, por që s'janë akuza, janë shpifje të ndyra, janë shpifje për ta larguar Dumanin, për ta bërë Dumanin, domethënë, që të mos veprojë Dumani dhe të largohet Dumani, të heqë dorë Dumani, thotë që ja, me që mos ulmoj mua, atëherë do quhet sikur unë po hakmerrem gjoja e të tjera. Nuk dua kur në kur të besoj që në këtë lojë, domethënë në këtë lojë të ketë qoftë edhe thërrimin më të vogël Dumani në këtë lojë të pistë që po bën faktikisht Ilir Meta. Avokat, do doja në fakt të ndaloja në një pjesë sepse ju keni dhe kontekste dhe njohje historike më mirë. Pse përmend Ilir Meta në këto momente që thot Partinë e Liris, se do thosha LSI-a, unë, po Partinë e Liris nuk e sekuestron dot askush, ka 300.000 vojokusha. Pse kujtohet për vojokushin? Çfarë simbolike ka kjo? Po kjo është, do më thënë, këto deklarata ju e kuptoni, i bëjnë njerës të papërgjeqë, i bëjnë ata njerës që me gjithë se venë, do më thënë, deri në kryet të shteti, që s'ka me mbi ta, pra aji është mi madhi kryetar shteti, dhe aji kryetar i shtetit, kur thot, do të prez duart atyre që do prekin votën, do të prez duart unë me sopat. Një njeri tjil, thoni juve, do më thënë, është normal? Një njeri tjilë që në kulmin e akuzave që i bëhen, kur një populli tërë shqiptar është ngritur kundër aferave ti korruptive dhe kërkojnë që ai urgjentisht jetë pasekurave dhe ti konfiskojnë, ti sekuestrojnë dhe konfiskojnë të gjitha pasurit më rëmëndëse që ka bërë dhe që as vetë nuk e administron do të me tani edhe nuk e di ku i ka e ku i tja ka dhenë edhe ku i duhet ja marri, aqë shumë ka dhe që nuk jep dot, të më thënë, nuk jep dot logari, se ku, si vuri ato pasuri, sepse si kurse kemi theksuar me një rogë shteti kur në kurës nuk bëhen ato, aqë më shumë, kur para arësit e tu trashgjimi, ty të lanë vetëm shqitjen e preshve dhe të spinacit dhe asgjë tjetër, atëre në një situatë tilë, pra, si vuret gjitha këto, dhe ti tashme në një situatë të tilë kërkonë që të fshihesh pas një partije e cila kur s'ka qenë parti, por ka qenë një SPK kriminale, një organizat kriminale e cila kishte role brenda saj. Ilir Meta krye banditi që i orientonte, Monika Kryemadhi shefja e kuadrit që bënde emërimet dhe që emërimet në për të gjitha vendet e punës me drejtor drejtorie, zvendësministra e tjera me radhë, dhe u merte 20% që natyre dhe të pagave dhe të fitimeve të korupcionit të zinin, edhe me këto blinin vota. Sa janë dënuar, i kini par vetë në çdo fushat elektorale, se si dënohen këta të LSI-së për blerin e votave. Ku i gjenë këto lekë? Ja pra pikërish në ai 20% që pushtetit që kanë vjedhur, dhe e mori atë 20% që në pushtetit, ja hodhi Mikurris dhe vodhi sa mundi në qeverisjen e Sali Berishës, bashkë me Sali Berishën, vodhi sa mundi pastaj dhe në qeverisjen e Fatos e këtia e Edi Ramës në 2013 dhe në 2017 dhe 20% që e mori të pastër dhe tani me këto lekë Ilir Meta edhe Ulirin edhe krijon Partinë e Lirisë edhe kryon alibira të stisura, të shëmtuara,